Prej ditësh ishulli i Sazanit është pushtuar nga flakët, si përfaqet më dha pisha shekullore janë shkrumbuar. Situata vijon të jetë shqetësuese pasi problemi më i madh janë municionit ushtarake që ndodhen pranë vatrës së zjarrit. Për të shuar flakët në terren janë në një operacion forcat e armatosura, të cilat kanë ndërhyrë në disa vatra, por pa mundur të neutralizojnë vatrat e zjarrit. Ndërko ministri i mbrojtjes Niko Peleshi këtë të hënë ka reaguar lidhur me situatën në Sazan, teksa e konsideron situatën si kritika. Prej orëve të para të ditës ka rinisur puna për shuarjen e zjarrit në ishullin e Sazanit. Situata vijon të jetë kritike pasi flakët përhapen për shkak edhe të erës. Është shtuar numri efektive që janë angazhuar në aksionin e shuarjes së zjarrit. Me pjesëtar të flotilës zetare në Pasha Liman, efektiv të forcave speciale, zjarrfikse së Vlorës dhe vullnetar. Tymi i krijuar rrezikon qëndrimin në zonë, ndërsa përpjekjet po vijojnë për të mbajtur situatën nën kontroll. Dyshohet se shkak i zjarreve në Sazan janë vetë pushuesit që shkojnë me mjete të vogla dhe paleje dhe ndezin zjarre për ushqimet e tyre. Një tjetër problem për në ishull shihet numri i pak të ushtarëve që ruajnë atë, të cilët për shkak të numrit të vogël e kanë të pamundur të kontrollojnë të gjithë ishullin. Për shkak të situatës së tensionuar në ishullin e Sazanit nuk kanë munguar as akuza mes palëve politike. Presidenti Ilir Meta bëri apel për angazhimin e plotë të strukturave vendore dhe qendrore për lokalizimin dhe fikjen e zjarrit. I menjëhershëm ishte edhe reagimi i ish kryeministrit Sali Berisha, i cili publikoi në rrjetet sociale një bilanc të plotë të pretendimeve të tij lidhur me forcat ushtarake me kryetitullin Ushtria në kolaps të plot. Në shënjestrën e akuzave politike, Ministria e Mbrojtjes publikoi një njoftim zyrtar lidhur me gatishmërinë ushtarake dhe historinë e punimeve për fikjen e zjarrit në ishullin Sazan, si dhe pse nuk është kryer operacion nga ajri. Forca ajrore ka helikopter të kompletuar dhe të pajisur me mjete për operacione për mbështetjet e emergjencave mjekësore, si dhe helikopter ushtarak të mesë modern të gjeneratës së katërt. Ndërsa një pjesë helikopterëve Cougar të riparuar përmes praktikës së re të bashkëpunimit me Agjencinë e Prokurimit të NATO-s, ndodhen në Shqipëri.